Ish banori Big Brother VIP Albania do tjetë konkurent I radhës I Dancing with the Stars. Pasi përfundoi eksperiencën në Big Brother Albania, këngëtari Ardit Çuni do tjetë tashmë konkurent në Dancing with the Stars. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Siç ka bërë të ditur faqja zyrtare e emisionit, Arditi është personazh I radhës që I bashkohet kastit të konkurrentëve që do të garojnë së bashku. Nuk fitoi dot Big Brother, por këngëtari Ardit Çuni ka një shans në mëng kërcimin. A do t'ja dalë kësaj herë? Këtë do ta shohim.